Channel. Екрани мима ви провимеве. Гјетшка ќе коха се вшиндо. Менја атмосфер спектакуляре. Пред ќе сюприз, дичани. Ме мјафт сюрпризат кънчме, сјел маратонен е мавет програмеве të saj. Мир се ердат на Open. You return for culture. Мир се ердат на Suare. Сот ка ќе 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 Si çdo qytet tjetër, Gjirokastra ka patur dhe ka jetën e sipërme. Jam shumë e gëzuar që keni ardhur në emision. Mirë se erdhe tek Dilema. Përshëndetje miq të Top Channel, zonja dhe zotrin mi mbrëma. Mirëmëngjes të gjithëve, ne jemi zgjuar energji. Ne se erdhët në The Top Plus. Vetëm në Top Channel, gjithçka premier.